Fifi tregon kush e meriton fitoren te kënga magjike. Fifi është një ndër pretendentet kryesore për të fituar çmimin e parë në kënga magjike. Që pas prezantimit të projektit të saj Mbarova, kënga u pëlqye shumë nga publiku dhe të gjithë natëroqi vëmendjen teksti i saj. Ditën e sotme, teksa po mbahet nata finale e festivalit, sigurisht që të gjithë kanë një qëllim, fitoren. E pyetur nga gazetarët se kush mendon se do e fitoj, Fifi ka treguar se dëshirën më të madhe e ka që ta fitoj vetë. Unë kam lënë Zotin para, unë pas, nëse e ka merituar, le ta fitoj, nëse e meriton dikush tjetër sërisht shumë mirë, jo për të treguar modeste, ama realisht mendoj që kush e meriton ta fitoj, është shprehur këngëtarja. E pyetur nëse është mirë solo apo në bashkëpunim, këngëtarja tregoi: "Sot kam qenë më e qetë dhe më e çliruar. Jam shumë e lumtur që dola mirë."